63 vjeçari lihet i lirë pasi vrau gruan motrën shtatzan dhe dy gra të tjera për çështjen deri, por shijoi diellin. Një burr turk që vrau 4 gra në Belgjik për të pastruar nderin e familjes së tij, tani po shijon diellin, detin dhe plazhin në vendin e tij, pasi u ekstradua për të përfunduar dënimin dhe u lirua më një herë. Shtetasi turk Osman Çali u dënua me burgim të përjetshëm në Belgjik për vrasjen e 4 grave në vitin 2004. Ai u ekstradua në vendin e tij në vitin 2013 për të vuajtur pjesën e mbetur të dënimit, por u lirua nga të gjitha akuzat në vitin 2020 sipas informacioneve të reja. Policia e Turqisë tha se ai kishte kryer vetëm 3 vjet burg në vendin e tij. Në mbrëmjen e 11 nëntorit 2004, ai i cili jeton në qytetin Belg të Çali, i cili jeton në qytetin Belg të Gentit, vrau 4 gra duke përfshirë motrën e tij adoleshente, e cila ishte shtatzan. Ai lidhi gruan e tij Teslime, 25 vjeç dhe motrën shtatzan, Hacer 19 vjeç në karige dhe i qelloi për vdekje përpara se t'u digjte trupat. Më pas ai shkoi me makinë në shtëpinë e ish gruas së tij, pranë qytetit Als, dhe qelloi për vdekje edhe atë dhe nënën e saj, dhe plagosi gjithashtu bashkëshortin e zonjës Blendeman. Ndërsa po u thonte për në Gent, makina e tij u prish dhe ai mori peng një grua, shoferin dhe plagosi një tjetër person pasi mbriti në qytet. Pas arrestimit të tij, autoritetet belge mësuan se ai kishte vuajtur 18 muaj pas ekurave për rëmbimin e djalit të tij nga gruaja e tij belge. Ai tha policisë se i kreu vrasjet për të pastruar nderin e familjes së tij. Çali, i cili u dënua me burgim të përjetshëm pas një gjyqi 4 vjeçar dhe kreu 5 vjet në Belgjik përpara se të aplikonte për të kthyer në Turqi për të përfunduar dënimin e tij. Ai u transferua në Turqi në 28 nëntor 2013 dhe u hoq nga sistemi kriminal i Belgjikës vitin e ardhshëm. Çali kaloi vetëm 3 vjet në burg në Turqi përpara se të lirohej pjesërisht dhe më pas të lihej i lirë sipas raporteve. Burri tashmë 63 vjeç tha për mediat belge, po shijoj diellin, detin dhe plazhin këtu. Unë e kam kryer dënimin, këtu kam filluar një jetë re. Ai shtoi se partnerja e tij re është në pritje të një djali dhe ai dëshironte të lihej vetëm në mënyrë që të mund të përshtatej me jetën e tij të re. Familjet e viktimave dhe Ministria Belgje e Drejtësisë kanë kritikuar raportet për lirimin e vrasit dhe kanë kërkuar përgjigje nga qeveria turke.